Duhet ta dim që në kohën kur qeveriste Berisha, shërbimi informativ në bashkëpunim me ambasadën e Kosovës hartun një listë me figura të ndryshme të lëvizjes dhe të UÇK-s që ishin të padyshueshëm në Shqipëri. Ku është edhe Aldiu, është edhe Femila Drovci, janë shumë figura të njoftura që nuk lejoheshin të zhvillonin aktivitetin në Shqipëri. Pra, kanë qenë marrëdhëniet, kanë qenë jo të rregullta, jo të acaruara. Kjo të acaruara, jo, domthonë për të mos thënë mohuese ndaj njëri tjetrit. Megjithatë, tashimi për shumë kohë ai ka stofin e politikës, ai njeriu politik, homos politik, e ruajti distancën me ngjarjet e kaluara pa dashur ta kthente një çështje në përplasje politike. Edhe pastaj kur sidomos gjatë luftës. Kur gjatë luftës edhe pas luftës, deri në momentin e fundit kur Berisha kaloi çakun me akuzat ndaj tij, ai shpërthau. Bilej thash, duke që ke lexuar mirë librat e mi, shkrimet e mi, ose mi përsërit e fjalë. Se ashtu ka ndonë të vërtet. Por, onë, Hashimi ka patur këto marrëdhënie me Berishën, si Zahiri, si këto tjertë, sepse të gjithë që kanë qenë Shqipëri, që ofte edhe Ibrahimi jashtë, edhe Ibrahimi ka qenë i të bumë nga Shqipëria. Fjallë për Ibrahim Kelmendin. Po të mos kishte ikën në kohë në vitin 91-92, të arrestohi. Pra vetëm mitësi që kështë kërru me grupe ndryshme e lejmëron, që largohë se do arrestohësht. Ishte rebel, kështu ka lindë, kështu ka me dekë dhe në fundë. Por, kur vim të Novka, për shumë, qërim kënë mendi ka patur dy Novka. Në organizatë ka patur shpirt madhi, edhe informacione që i bita në organizatë, unë ruj letrat e tia, i ka të nënshkru me shpirt madhi. Nëse në ratë u UÇK-s është njohë me Dema. Pra, Dema i UÇK-s ka qenë shpirt madhi i lëvizjes. Vërtet është Qerim Kelmendi. A, më falë se për ju ndërhy, sepse përshka krasti ti, po thuj se vrasë se ti makabre të një veprimtari dhe të një ushtari, ju konsideroni se e ka qenë ushtari pari plagosi u shtrisë shtimtarë të Kosovës? Në fakt e ka qenë ushtari pari plagosi u shtrisë shtimtarë të Kosovës, është plagosi. A fëndijet për cilin aksion? Në e aksion që kanë bërë në Afërpejës me Adrian Krasniqin e me këto shok tjerë, edhe është tërhequr me një herë Zahiri e ka tërhequr në Shqipëri për e kanë shoqëruar në Shqipëri për të kuruar, ka qenë një baza për kufirit, a qytë Plaku Shishmanit. Ai edhe djali Plaku Shishmanit dhe djali atij Astriti kanë qenë në lidhje të vazhdueshme me grupin e Zahirit, Dhapit edhe Dugagjinit. Po tregoj një rast shumë interesant që më kujtohet tani. Kur televizori kaq shumë ka qenë Novka përdorur dhe e domosdoshme në ofa përdorur, kur është vrarë Serzh Bajaziti, Adrian Krasniqi ka qenë pikrisht te Plaku Shishmanit. Edhe duke parë lajmet, dëgjojnë që u vra Serzh Bajaziti, nuk e çoi kokën. Kur e çoi kokën, tha ky është Ismeti. Që ka vrarë Ismeti. Pra e ditë se është Ismeti. Ka qenë domosdoshme kjo rrugë ai këtu. Mund të them që udhëheqja politike e Elbizis, këto njerëz në Kosovë nuk i ka njoft me emrat e tyre të vërtetë, i ka njoft shumicën e tyre me Novka. Ka patur njerëz për shkak se Ali Ahmeti që e ka ditur që ka patur më shumë lidhje apo Xhavit Haliti apo Zemsyla ose nëpërmjet Femila Drovcit kemi pas më shumë njohuri për disa njerëz të veçantë për shkak kur ka qenë miqësia më afërt dhe besimi më i madh, po si thua struktura e lartë drejtuese politike nuk i ka ditur domthonjë njerëzit real që veprojnë, ka ditur përmes Novkove ose përmes grupeve, domthonjë grupi Dugagjinit, grupi Dhapit, grupi Drenicës, grupi Karadakut, grupi Nerodimës, grupi Ferizajt. Pra, në këtë mënyrë ka qenë.